Denoncimi një skeme korrupsioni në spitalin onkologjik që te i kalon të limitet njerëzore ka revoltuar mbar opinionin publik. Prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë kërkoi sot masa sigurie për 7 mjek dhe specialistë nën akuzën për veprat penale, shpërdorim detyre ku në bashkëpunim me njëri tjetrin, ata abuzonin me detyrën duke lënë pajisjet jashtë funksionit dhe duke orientuar pacientët e diagnostikuar me sëmundje tumorale në klinikat e tyre private për qëllime përfitimi. Gjykata lan arrest shtëpie mjekun Edmond Gashi dhe administratorin e farmacisë Florian Marku ku shiteshin barnat e spitalit shtetëror, ndërkohë për mjeken Alketa Pere Ymerin u dha masa detyrim paraqitje. Para gazetarëve ata deklaruan se janë të pafajshëm dhe nuk kanë lidhje me dosjen Kobalti, ku tregojnë se kanë bërë vetëm detyrën. Një minutë mi, po sepse më keni mërzitur ju gazetarë, se më keni shtrembëruar fotot, më keni edhe më nxirni të gjitha, mos e shkurtoni fare. Po më interesojnë dhe ato fotot me sy të kshu, me sy të ashtu. Roli farmacistit është humanist. Pas i doli nga gjykata, mjekja Pere pretendon se nuk është ajo personi që përmendet në hetime, por është një tjetër Alket. Nuk isha unë Alketa, por ishte Alketa administratorja. Alketa Ilo. Pas dhënjes së masave të sigurisë, drejtoria e qendrës spitalore universitare Nën Tereza ka pezulluar nga puna mjekët e përfshirë Alketa Pere, Brikena Qiriazi, Edmond Gashi si dhe koordinatorin Emiliano Lela. Prokuroria mundi të dokumentoj gjithashtu rastet të blerjes e ilaçeve me blera të konsiderueshme për kimioterapi nga farmaci të cilat këto medikamente i tregtonin papullën fiskale si dhe me kod të dëmtuar në mënyrë që të mos zbulohej origjina e tyre. Ajo çka shokoi opinionin publik ishin mesazhet skandaloze që grupi mjekëve të përfshirë në skem shkëmbenin me njëri tjetrin ku rrofenin se si abuzonin me detyrën dhe besimin e të smurve për t'i marrë para pas pritjeve të gjata e më pas për të pushuar në vende egzotike. Pas plasjes së skandalit, mjekë të këtij spitali pranuan se ka mungesë të ilaçeve në shërbimin e sëmundjeve të rënda, teksa akuzat e ngritura është se pacientët nuk merrnin dozat e duhura, ku prokuroria vetëm në klinikën private mundi të sekuestrojë një shumë të konsiderueshme ilaçesh kontraband që shkonin me vlerë deri në 10.000 euro. Prokuroria nënvizoi rastin e farmacisë Florian Marku, ku vetëm një ilaç është blerë nga qytetari me shumën 1.300 euro. Gjithashtu, hetimet u fokusuan dhe tek instalimi një aparature kobaltoterapie për trajtimin e të smurve të diagnostikuar me sëmundje tumorale dhe sidomos sëmundjeve të kancerit të lëkurës, ku që nga mbërritja dhe deri më sot ky aparat nuk është shfrytzuar, duke u lënë qëllimisht amortizohet për t'i adresuar pacientët në klinikën mjekësore Megis në pronësi të mjekut Edmond Gashi në zonën e Astirit. Teknika ka qenë e suksesshme në historinë e radioterapisë pas luftës së dytë botërore, por sot është zëvendësuar nga teknologjia më moderne dhe vendet e zhvilluara nuk e përdorin. Ngjarja ka sjellë reagimin e shumë qytetarëve në rrjetet sociale, të cilët organizuan dhe një protest para dyerve të Ministrisë së Shëndetësisë. Ndërkohë vetë Ministrja e Shëndetësisë Albana Koçiu e gjendur para këtij skandali tha se ka nisur zyrtarisht një hetim administrativ. Jam e neveritur nga kjo histori. Të gjithë personat përgjegjës do të ndëshkohen sipas ligjit, sipas procedurave administrative, dhe të jetë e qartë një herë për gjithmonë që këta lloj personash nuk mund të ndosin bluzat e bardha. Këta lloj personash nuk përfaqësojnë bluzat e bardha. Sa kaq pas publikimit të detajeve të operacionit në rrjetet sociale kanë vërshuar një sër denoncimesh për abuzime në spitalin onkologjik.